Ne do duhet sot do të dilim me si kuvend me disa rekomandime për vetën tonë. A jemi ne kuvendi i Republikës Kosovës? A dojmë të ushtojmë detyrat tona me kushtetutë? A duhet edhe a kemi obligim me mbrojtëranin ligjor dhe kushtetutës të këtij vendi? Si do adresohet vendimi antikushtetutës që ne besojmë është kundërshtim me kushtetutën? A duhet këtë vendim të qeverisë së Republikës së Kosovës ne si kuvend, si grup deputetësh, si kuvend tërësi, të adresojmë gjykatës? A kemi të drejtë në çështën konkrete ne të drejtohemi gjykatës kushtetuese? A duhet të aftojmë avokatin e popullit i cili zgjidhet këtu nga ky kuvend, që e ka ekskluzivisht punë ti mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të qytetarëve, siç e përcakton kushtetuta? Në fakt, këtu janë tema që të cilat ka shëndosht para se me hinë në çështjet precedimi i ftuar, për shkak të situatës e zakonshme, jo për dëshirën tonë, të japim një përgjigje qytetarëve të Kosovës dhe jo të lëmë debatin publik medial. Kuvendi i Kosovës ka qenë dashur dhe duhet të fletë për situatën e krijuar, për faktin se jemi mbledh. Si do të fletë kuvendi, nëse ka qenë mirë në zyrën e kryetarës kuvendit, komisioni ligjor, komisioni ligjeve, shefët e grupit parlamentar, të ulen të bisedojnë, dhe kuvendi duhet t'i japni përgjigje qytetarëve të vendit atyre, të sepse a dini çfarë të lëshë sot ka institucione të tjera. Sot policia e Kosovës frikohet që shkel ligjin. Sot ka plot organet e Republikës Kosovës të cilët kanë dilema në zbatimin e vendimeve të nesër. Natyrisht, mirë është që ne si kuvend t'i japim një përgjigje kësaj situate, dhe po, e qartë, e duhet ta themi gjithmonë që askush dhe asnjë institucion tjetër nuk mund t'i kap kompetencat e institucionit tjetër në këtë rast kuvendit të Kosovës si organi më i lartë. Çështja tjetër, gjithashtu, për të cilën sa duhet të kam dashur me ngrit, është lëvizja e deputetëve. E ndëgjova sqarimin e kryetarës kuvendit. Në këtë rast zona kryetare ju keni përgjegjësi më të madhe për faktin që juni atje kujdesare të drejtave të funksionimit të parlamentit dhe të lëviz ose të drejtave të deputetëve ose detyrimet të deputetëve. Ju dini që ne jemi deputetë të parlamentit të Kosovës, ka institucione që janë 24 orë në detyrë. Dhe mendoj që ju do ta gjeni rrugën që të adresoni atje ku duhet çështjen e komunikimit dhe lëvizjes dhe funksionimit të kuvendit. Për këtë temë nuk kam asnjë dilem. Po logjika, mënyra me një akt administrativ me vendos një zyrtar i shkarkuar se çka si duhet mos sill me vendin, kjo është alarmante.